në Washington. Nëse vjen njëti në një pozitë në administratën Trump, si do të jetë situata për Kosovën? Nuk kam ndonjë frikë nga Grenelli, sepse ne na mësuan vetëm lënë fajin atyre. Grenelli nuk ka qenë skaldobu për Serbinë fillimisht. Pastaj Grenelli ka qenë ambasador i Amerikës në Evropë, ka qenë ushtrues detyre i drejtorit të përgjithshëm të sigurimit kombëtar të inteligjencës kombëtare të Amerikës, pozitë shumë e lartë. Dhe dikush nga Kosova me ofendu një zyrtar aq lartë të Amerikës është gabim. Mendoj si është gabim, ndoshta dikush mendon si është gabim. Unë them që është gabim. Pse ne ta largojmë një njerëz edhe nëse kemi armik të afrojmë nga ne, nga afrojmë afër. Dhe është legale thash, është legale që në Amerikë të bëhet lobim. Normal që është afru sepse Serbia ja ka afru, për me bëllë lobim për Serbi. Ne kemi pasë disa senator që kanë qenë pro Kosovës e pro Shqipërisë, të cilët pastaj më vonë kanë lobu për Serbi sepse janë pagu grupet e lobuese dhe kanë punuar. Domethënë askush nuk e ndal neve si shqiptar që ta kthejmë edhe Grenellin, edhe tjet, edhe ata armiqt që janë ndoshta kundra Kosovës që nuk janë shumë. Ti kthejmë pro Kosovës e pro shqiptarëve. Të punojmë edhe na sa duhet, jo vetëm të vajtojmë apo të çajmë. Se nuk është mirë me ofendime, nuk është mirë që as Grenelli, po as një Amerikan, thashtë dhe maherët, që ndodhë që ta ofendojmë. Sa i përket çështjes pozitave, nuk e di, do me thonë, sekretar shteti nuk po bëhet. Po, as këshilltar për sipër. Po, do me thonë, tani është drejtori CIA është gjedh miku jon, drejtoreshe e përgjithshme zgjedh një femër, një grua tjetër, po me siguri nuk e di se çfarë pozite do ta ketë, po pa marr parasysh, a ka, a do të ketë, as do të ketë, nuk kemi nevojë mu ngatrum me të, s'kemi nevojë të shohemi me të, s'kemi nevojë të ofendojmë. Çështja tina është çështje tina. Ai ka të drejtën të bëjë llobim për kënd don. Ai ka drejtë dhe ne kemi si shqiptar kemi të drejtë të marrim njerëzit të cilët janë administrat apo ish kongresist apo ish president Amerikës dhe të jenë miq ton. Pse jo? Askush nuk në ndalë neve. Po kisha pas dëshirë që këto ofendimin nga Amerikanëve, ofendimin nga zyrtarëve të lartë, mos të ndodhin. Gjatë periudës 92.000, po thamë, kur njëherë nuk kom dëgju, një politikan i Kosovës, që asë andrë s'ka pa që duhet mi a thonë një fjallë të ranë Amerikanëve. E kemi marrë një shembull, e kemi marrë një shkollë shumë të mirë nga ish presidenti i Rugova, i cili ka hapë dyrë në Washington, dhe një njëri menqim që kur asje ka mendu. Thojke, edhe nëse mendojmë, duhet me uqunë gjumë, mu të ranu, nëse vesh mendojmë një shka, kesh për Amerikën, e lere mo me thonë një shka. Besoj që një shkollë shumë e mirë është për neve, për shqiptarët e Kosovës, që do mas për Kosovës, se ne ishim të kopu.